Piktorin e shuar Agim Faja e kemi shoqëruar vazhdimisht me kronika për veprat e shkëlqyer artistike që i ka dhënë kulturës sonë kombëtare. Po në këtë kronikë që po paraqesim për teleshikuesit e Adrianet dhe miqtë e shumë të tij, po sjellim Agimin në një moment pikëllimi njerëzor. Në përvjetorin e parë të ndarjes nga jeta të bashkëshortës së tij Durrës, ish mësuesës e paharruar të qytetit të Shijakut. Në tavolinën e punës së Agimit, në vend të skicave të shumta të dikurshme, gjetëm një libër voluminoz mbi jetën e përbashkët bashkëshortëve, në të cilën ndodheshin letrat e tyre, fragmente ditarësh në përvjetorët e martesave. Gjithçka flet për një dashuri të madhe njerëzore që e ka madhështinë e saj nëpërmasa natyrale, po humbjen e shoqes së mrekullueshme të jetës, Agimi ndjen se nuk mund ta zëvendësoj më me asgjë, përveç se me kurajo dhe kujtime të kohëve të harta, me ngjyrën e greshetit të Durrës që ai e ruan në studio prej shumë vitesh. Hënia që pas suksesit të një burri fshihet një grua, kjo unë është tamam, sepse unë duke qenë profesion të lirë kam brellë shumë në për Shqipëri me punë, sa në minjera, sa në këto sharra e naftë, edhe kështu që e gjibara i ka ra Durrës, për të përballu rritjen e fëmijëve të çdo gjë tjetër, po ishte edhe mësuese gjuhës angleze në gjimnaz, kështu që kishte ishin të rritur, kishin kërkesa, pyetje. E Durrëja ka sakrifikuar gjithë për mua dhe ai ka qenë një vlerë e veçantë. Natyrisht sot un kam dy çuna të rritur me nuse. E nuk ndihemi vetëm un, por më mungon shumë. Kjo është e vërtetë. Ish nxënës së Durrës flasin me madhe dashuri për mësuesin e shkëputur nga jeta një vit më parë. Zysh Durrën e majmë me në si mësuse të jashtë zakonshme, intelektuale jashtë zakonshme, e pritshme, gjatë orët mësimit në bënd të orën e mësimit të që ne ta kuptonim sa më mirë, dhe kalon për shtypet të jashtë zakonshme për mua si nxënëse dhe si komshie, se jam dhe komshie këtu ke Zysh Durrës. Absolutisht që po, sot në bas një vitin e i mbushu me lotë dhe kështu dhe të vazhdojmë të akutëm gjithmonë me respekt e arzakonqëm. Në 57 kem qenë i gjanë që saj, më të nej në 59 unë e marova 7 vjeqarën. Ajo ishë një nga susit më të regullët, në të gjithë drejtimet, për shpjegim mësimës, për edukim, për mirësia dhe për çdo gjë, fjalë më të mira mund shkom që të them për atë. Agimi dhe në momente më të thella, flet me nota optimizmi për të riparë me shoqen e ti të shtrejnë të jetës. I bëj një hiri, hem Durrës, në qofë sa në atë botë ku gishkuti, një fëtë ligji i vizave, bërgjë bërë regulloje me ato, e jetë pakten një javë, ose dhe ditë, e këtë e përretë. Por, i këtë janë gjana që një ushketë, nuk i ka ndorë vetë, i ka tjetër kusë. I kam bëjnë, jam mundu t'i bëjnë një vartë të mirë, ku natërish kam lënë pjesën time, kur më dali visa. Agimi është martuar me mësusën Durrës Shtraza me data 29 nëntor 1967. Ajo nda nga jeta një vit më parë, por është një dashuri që endë mbetet e ngrohtë, mes tyre, me gjisën e kufit të dy jetëve tashmë.